اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي. فالمدريم ابسولوت تكون الله عز وجل ai është i cili meriton të adhurohet dhe të falenderohet, ndërsa përshëndetje tona, salavatet tona, i dërgojnë vullës e pejgamberve Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Gjumon e kalume, folëm për lumturin, dhe të regum se lumturia e vërtet është lumturia e botës tjetër, dhe të gjitha knatësi dhe rahatit e kësaj bote janë të përkoshme. Dhe çdo send e cila e ka fundin e vet, nuk llogaritet diçka shumë e dëshirueme për njerëzit. Nga se njerëzit dëshirojnë të jetojnë në rahati dhe lumturi të përhershme. E ajo lumturi gjendet dhe do ta marrë me lena Allahu Azza wa Jalla në botën tjetër, kur Allahu Subhanahu wa Taala do të na gradon neve në shkallat e xhennetit. Dhe treguam se njerëzit kërkojnë lumturinë në këtë botë në mënyra të ndryshme, në gjëra të ndryshme. Dikush e kërkon lumturinë e pasuri, dikush në pozitë, dikush në martesë, dikush në fëmijë, pra në të gjitha mënyrat njerëzit orvatën dhe përpjekën për me arritë lumturinë. Dhe dietarët islam i kanë cek disa shkaqe, i kanë cek disa arsye që neve na lumturojnë jetën e kësaj bote. Na lumturojnë jetën e kësaj bote. Prej tyre të cilat i kanë cekë dietarët islam, o është se ajo shkaku apo arsyeja më madhore që e lumturon jetën e njeriut, o është besimi në Allahun Azza wa Xhel. Kur njeriu arrin të bëhet rob i krijuesit të vet, ai njeriu në atë moment e arrin lumturinë, e cila është lumturia më e madhe që mund të posë një njeriu në këtë dynjë. Allahu Azza wa Xhel Kur'an thotë: Men amile salihan min dhekerin e untha. Aji i cili e bën një të mirë, qoftë mashkull apo femër, wa hua mu'min, duke qenë besimtar, pra e bën një pun të mirë duke qenë besimtar, felen nuhjien në hu hajatën tajjibë. Tha Allah Azazle, këti njeriu neve do t'ja japim jetën e mirë, këti njeriu do t'ja bojmë jetën e rahatshme, këti njeriu do t'ja bojmë jetën e lumtur. Wala najziyan nahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Dhe do ta shpërblejna me të mirat e xhennetit më shumë se sa punët e cilat i ka vepruar. Pra do t'i japum më shumë se sa çka ka merituar. Me një kusht, me besu Allahun Azza wa Xal dhe punët e mira me vepruar, Allahu Azza wa Xal para xhennetit po na i lumturoi ka edhe jetën tonë në këtë botë. Gjithashtu Allahu Azza wa Xal Kur'an thotë: Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Ata të cilët kanë besu dhe nuk e kanë vesh imanin e tyre me zullum, ata janë të sigurtit dhe ata janë të udhëzuar. Ata janë të sigurt në ditën e gjykimit kur dalin, do të jenë të sigurt se do ta marrin ato të cilën Allah ja ka premtuar pra xhenetin. Wa hum muhtadun, edhe ata janë të udhëzuar në këtë dynjë. Janë të lumtur në këtë dynjë, janë të rehatshëm në këtë dynjë. Pra ata të cilët e njohin Allahu subhanahu wa taala, Allahu azza wa jall po na tregon se ata janë të lumturit. Gjithashtu Allahu azza wa jall thot: "Faman ittaba'a hudaya fala yadhill wa la yashqa." E ai i cili e ndjek udhëzimin e Allahut azza wa jall, ai as nuk humb e as nuk mjerohet. Mirë po jeton një jetë të lumtur. Jeton jetë të lumtur të cilën Allahu subhanahu wa taala ja premtoi atyre të cilët e besojnë atë. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ndërkat sa i përket atij njeriu tjetër i cili ja kthen shpinën Allahut azza wa xal, ai njeriu ka më bë jetë të mjerueme. Ka më bë jetë të parahatshme. Ka më bë jetë jo të lumtur. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. E këtë njeri, tha Allahu Azza wa Jall, në ditën e gjykimit do të arrin gjallim të verbër. Në ditën e gjykimit do të arrin gjallim të verbër. Atë njeri i cili e ka kthy shpinën Allahut Azza wa Jall. Edhe i thot Zotit: Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Thot o Zot, pse më morë shikimin, po jam kon dynjë që kum pa.
unë e kumë ponë dynja, pse ma more shikimin? Allahu Azza wa Jalla i thotë, kështu nga se ty të erdhen argumentet tona, kështu ty të erdhen faktet tona në dynja, e ti ja ktheve shpinën dhe në harrove neve. Andaj edhe neve sot ty të harrojmë, dhe të lamë me jetu i mjerum. Andaj, çështja kryesore që e lumë të rënë njerin është me jetu afër Allahut, me jetu duke jetësu urnat e Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, prej çështjeve tjera apo prej shkaqeve tjera që e bojnë njerin të lumë të rënë është me ju gjindë vlahut vetë kura i ka nevoj. Me ju gjindë vlahut vetë kura i ka nevoj. Nuk është esenca njeriut vetë me pas dhe vetë me qenë në rahati dhe në lumë të ri, ndërka që vlahut vetë me hekë. Nuk është esenca që kemi janë këtë dynjo kështu, por me bo për vetit e gjithat e mirat dhe për tjertë mos me ndëgju asfak. Kështu, neve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka porosit, e ka lidhë ngushtë imanin tun me ato se sa na jemi solidar me vlazdri tun. Ma gjë tha, la ju minu ahdukum, hatta ju hibeli e khihi me ju hibuli nefsihi. Nuk ka besu me besim të plot asë njani prej jushtë, për deri sa të mos jadon vlohët vetë atë që dëshërën për vete. Pra ato dhe të mirat e cilat e kemi për vete, duhet ja dëshirojmë dhe tja mundësojmë edhe vlezre tënë, këmshive tënë, të afrem me tënë të cilat e kemi. Aty neve dhe të gjena lumëturin, aty neve dhe të gjena lumëturin e kësaj bote. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, men kene fi haqeti e khihi, kene Allahu azza wa jale fi haqeti hi. A i njeri i cili gjindet vlohët vetë, në një nevoj, kura i ka nevoj për diçka, Allahu Azza wa Jalla këti njeri do t'i gjendet kur ka mas shumë të nevoj. Para me ndonë, me ja përfundu, me ja kryti një punë vlahë tonë, që ngushtu diçka, pa mërë parasysh, a me pare, apo në dë njëherë ka nevoj njeri veç një fjallë me ja thonë. Dhe ti me i gjind pran ati vlahë tonë. Po thot për nga verë të asëm, se Allahu Azza wa Jalla do t'i gjindet pran këti njeri kur ka mas shumë të nevoj. Ditën e gjikimit, del para Allahut Azza wa Jall, punë të mira zajf, dhe vjen Allahu Azza wa Jall, thot, o ti robim, thot, a e di filon ditën, kër i ke pas një muni vlahut tanë pak, ja ke pas gotë dërën pak, po e zët, thot, hes, thasht, unë e tash po të gjinë në ty, që shu ke gjinë, që ke shliru ti vlahut tanë, unë e po të shliraj të sët, unë po të shliraj të sët, andaj njeri ju e gjenë lumëturin të vlahut vetë, njeri ju e gjenë lumëturin të komshiu i vetë, njeri ju e gjenë lumëturin këtë botë të shoku i vetë, duke jasë gjatur dërën dhe duke i dimuar ati. Andaj, Wahb ibn Munabbih thotë se njerëzit më të lumë të në dynja, njerëzit që e bojnë jetën më të rahatme në dynja, jenë ata njerëz të cilët mundohen me javë përmjesu gjendjen edhe vlezërët vetë, duke i ndimu në mënyrat të ndryshme, duke javë doshë të mirën atynë. Në atë moment që ti ja do të mirën një vlohë tanë, nuk ka dyshim se Allahu Azza wa Jalla atë mirë do t'a jep ty. Andaj nëse ti dëshiron që një vllai juaj të më qenë rahat dhe më qenë i lumtur, Allahu Azza wa Jalla lumturinë dhe rahatin do ta sjellë te ti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Me ja kry një nevojë vllait tem, kur ai ka nevojë, është më e dashur për mua se sa më umbyll në xhamin tim një muaj ditë." Para mendon, me umbyll në xhamin e pejgamberit ose një muaj ditë një tikaf. Dhe me adhuru Allahun Azza wa Jalla pa ndërprer, nuk është më e dashur pa pejgamberit ose se sa me ja kryn një nevojë vllahtan kur ai ka nevojë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thaan: "Anfa'u an-nas man yanfa'u an-nas." Fa njeriu më i dobishëm, njeriu më i mirë te Allahu është ai njeri i cili ju bën mirë dhe jam gjetë dorën vllazërave të tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jo që vepronte vet, më i pa për të mira, i këshillonte edhe sahabët shokët e vet, që t'ju bojnë mirë njerëzve. Kështu Uthmani radhiyallahu anhu, ishte ai i cili i ndjeku këto këshilla të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur muslimanët shkuan në Medinë, migruan për në Medinë, ishte thot i madh. Dhe nuk kishin mundësi me pos ujë të bollshëm. Në Medinë një hebre e kishte një pus, një bunar. Mirë po, aji e shiste ujin. Thanë të kush dëshirën e moruj, du të me pagu. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, o ju shokët e mi, tha kush po e blin këtë pus me xhenetin e Allahut. U ngrit Uthmani radhiyallahu anhu, tha ja Rasulullah, tha unë e blitha këtë pus. Shkoj të aji hebreu, bëni pazar,
Hebreja i tha, e ndojnë pusin për gjysë. Tha, mund është më ablit gjysën e pusit. Që gjysën e pusit? Tha, një dit në bush ujtin, një dit unë. Kështu me vazhdu. Dhe Othmani radhiyallahu anhu pranoj. Je paguje dhe pranoj dhe muslimanët, të gjithë muslimanët shkojshin dhe mbushin ujë në ditën kër e kishte Othmani radhiyallahu anhu ditën, për dhe mbush ujë. Dhe të aje hebreja nuk shkon të askush, nëse me pare, e kuptushme. Kër e po kjo hebreju, se nuk për i shkon askush, e thiri Othmani radhiyallahu anhu dhe i tha, o Othman tha, apo ma blenë edhe këtë pjesën tjetër të pusit. Othmani radhiyallahu anhu, ja bletë edhe pjesën tjetër të pusit, dhe e la sadako për muslimanët. E la sadako për muslimanët, nga se muslimanët kishin shumë nevoj për ujë, dhe Othmani radhiyallahu anhu gjenë kur ata kishin mas shumë të nevoj. Gjithashtu, edhe Othmani radhiyallahu anhu, ulej në rrugët e Kufës, pas namazit e drekës, deri në namazin e ikindis, dhe njerëzin nga kalonin një pyse dhe thështe, a kini ndonjë nevoj t'jaf kry? A kini ndonjë nevoj? A kini nevoj diçka për mu që on t'ju ndimoj dhe t'jaf kryat nevoj? Këta ishin ata njerëz të cilët ju gjindeshin e nevojat e njerëzve ku kishin nevoj ata dhe arretin lumëturin e këtë dynja. Prej qështjeve tjera, prej shkaqeve tjera që na ishtë neve lumëturin është me jalon qështjen ton në dorën e Allahut Azza wa Jall. Me ju mbështet Allahut Azza wa Jall. Para me ndoa një njeri punë të ti me jalon në kompetencë dhe në dëshiren e Allahut Azza wa Jall. Me thonë o Zot, këto punë të mija cilat i veprova, po ta lot tash në dorën tonë ti vendos për mu. A ko sigurim atë modhe se njeri ju qëshin e ti me jalon kompetencë të Allahut Azza wa Jall. Allahut Azza wa Jall thot, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ju mbështet njëni Allahut Azza wa Jall nëse jeni besimtar. Pra besimin Allahu Azza wa Jall lidhin ngushtë me tawakkulin, me mbështetjen e ta. Por atë se njeri ju mbështetet Allahut, aq kon nga lumturia e tij. Dhe prej çështjeve tjera të cilat e kam veçuar sot me cek, është edhe përmendja Allahut Azza wa Jall. Përmendja Allahut është prej arsyeve që neve na lumturon në dynjë. Allahu Azza wa Jall tha: Ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Vërtet, me përmendjen e Allahut rahatohen dhe qetësohen dhe lumturohen zemrat e njerëzve. Dhikri apo përmendja e Allahut për njeriu është sikurse uji për peshkun. Nuk ka mundësi peshku me jetu pa ujë. Dhe njeriu nuk ka mundësi me jetu jetë lumtur, jetë rahatshëm, jetë shëndosh pa e përmend Allahun Azza wa Jall. Muslimanët e parë në të gjitha çështjet e tyre, në të gjitha gjendjet e tyre e përmendin Allahun Azza wa Jall. Madje kur pyet që njëri prej tyre u pyet, tha sa e ke shtëpinë larg xhamis, tha e kam sa më thon 200 herë subhanallahi wa bihamdihi. Ai tjetri u pyet sa e ke shtëpinë larg xhamis, tha e kam sa më thon 100 herë la ilaha illallah. Shikoni, edhe gjatë rrugës, edhe gjatë udhës kur e kam bo ata, e kam përmend Allahun Azza wa Jall, andaj Allahu Azza wa Jall i bëri që ata me bëj jetë lumtur, me bëj jetë rahatshme dhe arritën lumturinë e përkohshme kësaj bote para se me arrit lumturinë e botës tjetër e cila është e përhershme. E lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu neve na pajis me këto cilësi që neve na bëjnë të lumtur dhe e lutim Allahun Azza wa Jall që na mundësoj sa më shumë të bëj vepra të mira të cilat neve na lumturojnë këtë dynjë dhe arrijmë të bësh kat që neve me fitu gjennetin e Allahut subhanahu wa ta'ala. E kulu qavli hadha, estaghfirullahi li wa lakum, fastaghfiru min kulli dhanbin, innahu huwa al-ghafurur rahim, walhamdulillahi rabbil alamin.